Junior Ranger, kështu titullohet projekti më i fundit që ka nisur zbatimin e tij sot në BERT, fal administratës së zonave të mbrojtura, mbështetur nga Nature AL. Drejtori i ADMZM, Berat Fatos Nako, bëri me dije se ky projekt synon informimin e vizitorëve rreth zonave të mbrojtura dhe si orienton ata drejt tyre. Zonat e mbrojtura natyrore, por edhe vlerat e monumenteve të kulturës që ka qarku i Berati, do të jenë më të njohura për turistët e huaj dhe vendas. Kjo në sajt e informacionit që do të shkoj më shpejt tek ata nëpërmjet të rinjve. Junior Ranger, kështu titullohet projekti më i fundit që ka nisur zbatimin e tij sot në Berat, fal administratës së zonave të mbrojtura, mbështetura nga Natura AL. Të rinjtë e shkollave të mesme të përgjithshme të këtij qyteti, pasi u trajnuan për disa javë rreth zonave të mbrojtura dhe vlerave të monumenteve të kulturës, ishin sot në teren për të shpërndarë informacion në mjet flet palosjeve për vizitorët. Drejtori i ADZM Berat, Fatos Nako, bëri me dije se ky projekt synon informacionin e vizitorëve rreth zonave të mbrojtura dhe se si orientohen ata drejt tyre. Nxënësit e shkollave do të jenë në terren në pikën kryesore të qytetit mes dy lagjeve më të vizituara, Goricë dhe Mangalem, gjatë gjithë muajit qershor. Pas kësaj nisme, ADZM do të jetë sërish për krah një tjetër projekti që pritet të startojë nga MTM Smile Albania. Ky është një projekt i iniciuar nga ADZM-ja Berat në kuadrin e projektit Junior Rangers, i cili mbulohet dhe stimulohet edhe nga projekti Natura 2000, që është një projekt i Bashkimit Evropian për zonat e mbrojtura. Me këtë projekt ne kemi synuar, kemi rreth 2 muaj së bashku me drejtorinë arsimore të qarkut të Beratit, gjithashtu edhe me drejtorinë e monumenteve të kulturës, duke nxjerr një rezume në lidhje me të gjitha bukuritë që ofron Berati, si përsa i përket zonave të mbrojtura natyrore, ashtu edhe monumenteve të kulturës, dhe kemi trajnuar këta djemtë dhe vajzat të shkollave të mesme të gjimnazeve të Beratit, të cilët që sot do fillojnë të shpërndajnë flet palosit, gjithashtu dhe informacione tek turistët që vinë në Berat, në mënyrë që ata gjatë gujtave të tyre të kenë jo vetëm një informacion të ullësishëm, por edhe të orientohen për tyre për vëndet ku ata kanë më shumë interes.